Jemi të rënditur nga tërmeti që goditi Turqin dhe Sirin me pasoja jashtëzakonisht mëdha, me më shumë se 8700 jetë të humbra tragjikisht. Në emrin tim dhe në emër të qeverisë Republikës Kosovës, u shpreh ngushëllimet më të sinqerta familjarëve të viktimave, të cilët humbën më të dashurit e tyre. Të lënduarve u urojmë shërim sa më të shpejtë. Republika e Kosovës dhe populli i saj janë pranë Republikës së Turqisë dhe popullit turk në gatishmërinë më të lartë për mbështetje. Mbi bazën e kapaciteteve tona do të ndihmojmë në tejkalimin e kësaj tragjedie. Kontingjenti i Forcës së Sigurisë së Kosovës, specialistët tonë në kërkim shpëtim urban, mjekësi emergjente dhe njësitet e K9 tashmë janë në zonat e goditura nga tërmeti në ndihmë të institucioneve të Turqisë dhe popullit turk. Në shenjë solidarizimi dhe nderimi me Republikën e Turqisë, dita e sotme në Kosovë është ditë zije shtetërore. I nderuar kabinet qeveritar, ju ftoj për një minutë heshtje lëndërim të mira jetëve të humbra tragjikisht në Turqi dhe Siri. Përjetëshëm qoftë kujtimi për ta.